Javën e kaluar në Urqin u përuruar libri Dritan Abazit, Kultura Kosmopolite dhe Drejtësia Globale. Mbi këto, ndiqni materialin në vazhdim. Kultura kosmopolite dhe drejtësia globale është libri i pari i magjistër Dritan Abazit, i cili kohë më parë u botua, kurse javën e kaluar Qendra e Kulturës së Ulqinit bëri promovimin e tij. Ky libër një herë edhe temë magjistraturës trajton fenomenin e globalizmit me anët e tij pozitive dhe negative. Kjo libër ishte shkruar në mënyrë të shpjegojë globalizimin dhe të anët e gjërat pozitive dhe negative që ka prodhuar globalizimi, gjithashtu të nabda modele për si mundet të vihet drejtësia globale. Por, libri është shkruar në mënyrë normative, dhe më thënë, janë në mënyrë indikative, pa në mënyrë normative, dhe ne për një model, që ka zda më thënë gjatë saj nuk mundet me qeni ndryshumun, dhe mendoj se ashtu si integrohena në të procese botnore, ashtu edhe njërës në Maltëzi duhen të kuptojnë si duhen sa ma te për të meren me këta qështje. Dhe me thanë, Libra shken në drejtim të aktualizojnë të probleme aktuale në da sfida globale që janë da procese që ka ka nëllë të mrapë të ndoshta 20 vite, dhe të napë ndoshta një model si aja mundet në mënyrë sa ma të mirë të kalohet dhe të organizohet në të ardhë. Dhe atje thoni që fjale për kërkimin e identitetit kosmopolit fillon atje kur mbaron çështja e identitetit nacional. A është i vërtetë ky konstatim? Ja, ky konstatim nuk ishte i vërtetë se në fund kësaj fjali rrin pikë pyetja. Dhe më thanë, një shumë herë me nojë se kur fillen identiteti kosmopolit duhet mu tanë identitetin tjerë duhet, si më thanë, mu fshi. Por aja nuk ishe drejta. Në këtë liber, kosmopolitizmi aktualizohet si një proces dhe një si identitet cili impërmban tanë identitet atjerë. Sidomos identiteti nacional, identitetin konfesional dhe njështë nuk ka nevoj të hupin atë identitet për të janë me qenë kosmopolita. Dhe më thanë, kosmopolitizmi për mendim tem edhe ashtu ishe shkrumë në liber i integron ta identitete. Libri i Dritan Abazit është libri mirë dhe serios, edhe për kundër faktit që është i shkruar nga një autor i ri. Autori i qaset në mënyrë serioze një çështje të rëndësishme që na përket të gjithë neve e që është globalizmi, thot teologu Edin Gjoni. Autori është një mentalitet kritik, një kritik i mprehtin trendeve politike, trendeve ekonomike bashkohore. Ai e kritikon ideologjinë neoliberalizmit për shkak të kaosit që e ka formuar në botën bashkohore, për shkak të hendekut të madh të cilin e ka bërë në mes të asaj që quhet bota e parë dhe bota e tretë. Te autori i cili është promovues i kosmopolitizmit, nuk ka ndarje të tilla, edhe nuk duan që të jenë. Të gjithë jemi një civilizim me të gjitha kulturat, me të gjitha identitetet tona fetare, etnike, kulturore, nacionale, pra të gjithë jemi një civilizim dhe hymë në atës e qëfar qëhet kosmopolitizm me të gjitha veçorit tona. Ajo qëfar mua, si teolog me kalon një përshtypje të veçant, është tendenca e madhe e autorit të fus ose të rikthej moralin në politik. Kjo është diçka që nuk dëgjohet për çdo ditë. Fatkesisht, morali është larguar nga politika dhe pse ka qenë pra pjesë e padashme ti, kanë qenë dy anë ose dy faqe të një monede deri në shekullin 16 me Nikolo Machiavellin. Shtrohet pyetja se si mund të ruhet identiteti në kushtet e globalizmit masiv dhe të invazionit të mass mediave dhe kulturës masive. Mënyra mu rujt mass mirtit ishtë me dal në një hapsir globale, mu prezentu kultura jonë, tradita jonë, identitetet jonë, se ndoshta nase në veçrim edhe vetë shikom njësimi veç në kët pjesë të rumat identitet ishtë shumë mazorë. Dhe atë që kam qefë në theksu ishtë si kje liber prezenten problemet i globalizimit. E njën njër problemeve ishtë si përfshihet kë identiteti dhe ata janë gjanat negative në globalizm, si edhe përmenut edhe jo në për mass medie, dhe na kena duhet me ba një dalim nërmet një globalizimit pozitiv edhe negativ. Negativ ishe aja që mundena me thanë se ish hegemoni dhe që ish një neoimperializm
dhe ku ju si një kulturë, jo se si një identitet më të fort, keni qef mi tanë tjerat mi mulu, shka si shë në regull, une mendoj se globalizimi duhet me shku një drejtim tjetër, veç mi nap mundësin tanëve me dal një hapsir, dhe a ish një globalizim pozitiv, dhe me than a ish një kulturë kozmopolite. Autori në një rast shprehet në mënyrë ironike kur thot se globalizmi e ka globalizuar varfrin dhe tendenca për të arritur deri te profiti nuk njeh kod moral. Autori përpiqet pra dhe thret në futjen e moralit në politik, në ekonomi, pra dhe formon një kulturë të tillë me qëllim që ta institucionalizojë diçka që quhet drejtësia globale ose të quhet etika globale. Etika globale është një platformë në të cilin duhet që të qëndrojë njerëzimi, me qëllim që të vendoset kaosi ose rendi botëror. Nuk ka rend të gjithëmbarshëm botëror global pa etik globale. Britana Bazi ka përfunduar studimet në Fakultetin e Shkencave Politike në Sarajevo me sukses të shkëlqyer. Në Podgoricë ka ndjekur studimet postdiplomike dhe ka magjistruar në degën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Që nga shkolla e mesme bashkëpunon me organizate të shumta jo qeveritare, për të cilave veçojmë Komitetin e Helsinkit dhe Horizontin e Ri. Ka marrë pjesë në seminarë dhe konferencë të shumta vendore dhe ndërkombëtare.